pse nuk i qojnë? Unë e di pse nuk i qojnë. Sepse të tëra ato që dalin rrugëve janë të dhëna të gatuara tjetër kund. Këtë e di çdo patronazhist i Partisë Socialiste. Unë asë nuk e mohoj, për kundrazi e pohoj me krenarin më të madhe që kjo parti pa patronazhistët nuk do ishte partia që është sot. Siç nuk do ishte pa patronazhistët partia që është sot, as partia republikane, as partia demokrate në Amerikë, siç nuk do ishte pa patronazhistët as një parti e madhe europiane. Kanë emrat ndryshëm, por bëjnë një gjë. Janë rrjeti në të gjithë organizmin e partisë së shtrirë në të gjithë territorin, që jepe merë me njerëzit e zakonshëm, që jepe merë me qytetarë, me banorë, që troket derë-mderë, dhe që natyrisht shënon aty perceptimin për kajën e njërojt e tjetrit. Pa tjetër, nuk diskutohet. Shënon aty edhe hadhe dhe probleme që ka njëri e tjetri. Dhe unë njësoj si me mesajet e Blendi Gonxhës, jam shumë krenar për patronazhistët e Partisë Socialiste. Jam shumë krenar për gjithë ata që na ndihmojnë, që ndihmojnë deputetët, që ndihmojnë kryetarët e bashkisë, që ndihmojnë drejtuesit e njësive administrative, që të dinë çfarë halli ka njëri, çfarë halli ka tjetri, çfarë halli ka tjetri, sepse ne ende nuk e kemi shtetin që po ndërtojmë. Dhe këta janë të gjithë urat tona të panumërta me njerëzit. Ndërkohë që sistemi ynë nuk ka ajdira, por ama ajdirat ishin rrugëve dhe i përpara pak ditësh, kur mbasi Carlo Bolino bleu me 15 dolar gjithë sistemin e ajdive, i dal rrugëve në kohën e rreshter Bujar Nishanit dhe i qëndruar aty në internet për gjithë kush do në t'i merte, u blokua faqa. Tani, ju them gjithë, asë mos e qani kokën fare, po jo ju, po i them të gjithë atyre që ndjehen sikletosur, pse ju ka dal numri. Cili numër? Atë numër e lini kudo ku shkoni për shërbimet caktuara, dhe ajo kartë s'ka asgjë brenda. Nuk është karta që ne do të kemi në të ardhmen. Karta e plot e identitetit, si që ka gjithë bota. Bota e civilizuar, bota moderne, që ka brenda të dhëna për shëndetin tënd, që ka brenda të dhëna për sigurimet e tua shoqërore, që ka brenda të dhëna për taksat e tua, që ka brenda të dhëna për gjithçka, dhe që është e jotja, dhe nuk e luan topi. Ky është i numër. Si një patent, është si një pasaport, është si një licencë. Prandaj u them gjithë njerëzve, kjo është bërë nga Ilir Meta së bashku me Syrin e me Veshin dhe së bashku me Saliun e me Lulin në vazhdën e skenarve destabilizus. Si që ishte Ilir Meta bashkë me Saliun pas marjes peng për turpin e dheut të aeroportit Tiranës, kështu është Ilir Meta bashkë me Saliun. A i gjërkon të marë peng mëndin e njerëzve duke u thënë shikoni se tani ju kanë kapur, tani për ju ndjekin, tani për shohë, që i ndjekim ne. Po nuk ndjekim njerëzit, ne ndjekim Ilir Meta njerë, para punës. Ne ndjekim Ilir Meta në gjdo hap të mëndjes ti. E disi janë njofun mëndin e Ilir Meta? Po të doni tani
Unë mund t'ju them çfarë po mendon Irmeta në këtë moment, tani. Asë kam për para fare, tani o them. Tani. Dhe nëse pastaj do bashkëpunoj me Pandin, unë ju them çfarë do mendoj Irmeta nesër në të njëjtën orë. Nesër në të njëjtën orë. Vetëm një gjë ka, ai di do thot Pandit shohim kohën. Se mbahet, kur është shi ai mendimi i lagët më shumë, kur është diell mendimi i thaut më shumë, po paga shumë mendimin e kapim. O i lirë, o i lirë. O i lirë, dëgjoj vajzën shkon në shtëpi. Dëgjoj vajzën shkon në shtëpi. Shkon në shtëpi. Shkon në shtëpi. Je president akoma. Nuk bën vaki, si ka bërë kujt vaki kjo çmendi. O i lirë, shkon shtëpi. Shkon shtëpi, dëgjoj vajzën, ta tha mirë. Ta tha mirë, babi, mos pi, eja në shtëpi. Kurse Grida tha, kjo është kushurirë e Diramës. E pash kushurirën sot, e kështë mjekërën deri këtu, mjekërë për mjekërën e ka për kushurirë, po kushurirë kam Pandin që s'ka asë një shime këtu në faqe. Jo ato, kam lidhe fare. Në Pandin po, ti më ke kushurirë mua. Jo, kjo më do të ruar për kushurirë, e di unë, së pranon. Se që ditë në parë që u bëra unë, e diri u bëra unë kryetari Partisë Socialiste, që kundër me e Pandi. Nuk ndonte. Pandi kandidoi për sekretar i përgjithshëm, unë për kryetar, po nuk ndonte. Mua më ndonte, po si kryetar së më ndonte. Edhe u bëra unë, shatë. U bëra. U bëdhe Pandi sekretar i përgjithshëm. Edhe takohemi të kselia Partisë Socialiste aty, që dhe? I thashmë tani, i thashmë, dakor, ti së mdeshe, po s'ke qa bëndë, kjo punë, që e ka nga jertë martojnë me zorë, se s'ke qa bëndë. A e pane, jam gati, tha, për bashkëpunim, tha, po, që të fillojnë bashkëpunimin, tha, i kishë qërapet e kuqe dhe martohu. I kishë qërapet e kuqe dhe martohu. Ja plëtsova dyja, që të bëja? Që të bëja? Tani, për të ardhur tek pjesa tjetër e rëndësishme, që ka të bëj me psen e madhe të votimit, për gjitha ta që janë të paknaqur. Unë jam po aq i paknaqur. Po të mos isha i paknaqur, nuk do kisha gjithë të këmgullje dhe gjithë të kokëforci dhe nuk do kisha gjithë të durim dhe gjithë të vendosëmëri. Keni parë njëri të kënaqur që të këmgull, keni parë njëri të kënaqur që të duroj, keni parë njëri të kënaqur që të vazhdoj, njërës të kënaqur ndaloj, njërës të kënaqur pushoj. I them gjithë vajzave dhe djemve që janë tu, e shqit një shpesh ju mami dhe babi në të knaqër? Sa her ju këthejnë kokën nga ju, thonë, i bërët e tyrat, i bërët të, i bërët të, ku po vete, ku po shkon, me këje, ku ishe, hajde, ktheu, me këje, me këpo del, bëse takoa të, e takoa të shikoa, se shpërtyja i, kap tjetrin dhe, keni parë? Ska njerës të knaqër që mund bëjnë punën e duhur. Nuk ka. Njerës të knaqër nuk janë për punë. Njerës të knaqër nuk janë për t'i quar gjërat për para. Paknaqësia është shtys shumë e madhe, por të shtyn në dy drejtime. Paknaqësia të shtyn që të bësh më shumë, paknaqësia të shtyn që të dorëzohesh. Kjo është 25 prilli. Ndarja mes këtyre dy paknaqësive. Nga dorëzimi
Nuk ka fituar kur askush. Nga vazhdimi me vendosmëri i punës dhe i rrugës për të arritur aty ku e ke objektivit, është e sigurt që do ecësh përpara. Pagrënësia sot është gjëja më legjitime në botë për gjithë ata që ndjehen të rënduar, ndjehen të lodhur, ndjehen të zhgënjur. Madje sot është e mirë kuptueshme që shumë gjëra të duken edhe më të errëta se që janë. Flas për gjëra që nuk shkojnë, që e nesërmja të duket shumë më pasigurt se ç'është, sepse nuk po vim nga pushimet, nuk po vim nga pushimet, po vim nga lufta, dhe është një luft që është drejt fundit, por po bën 2 vjet që vazhdon. Si do jemi ne të kënaqur? Ne nuk jemi të kënaqur. Ne jemi të motivuar duke parë që po e fitojmë luftën. Shëmbulli që solli Pandi me Xhaxhajin. Trima se disa ishim, po frika ca kjo? Kjo është absolutisht, kjo është absolutisht ndarja. Trimërinë e madhe e kanë pak njerëz, por ajo që bën diferencën është të mos kesh frikë, të mos kesh frikë të vazhdosh. Dhe me që Pandi filloj me pushk, unë po ju sjell tu një fjalë shumë të mëndshëm, më pëlqen shumë, të Theodore Rooseveltit, presidenti 26 të bashkuara. Vota është një armë, vlera cilët vart nga ai që e mban. Se mund të kesh një armë edhe të gjuash në ajër. Mund të kesh një armë edhe të biesh këmbëve. Por mund të kesh një armë dhe të gjuash në shenjë. Vota e çuar tek luli është të gjuash në ajër. Vota e çuar te Monika është të biesh këmbëve. Vota e çuar tek ajo shenjestra me numrin 12 është vota që çan rrugën e të ardhmes. Është arma që hap rrugën e të ardhmes. Dhe po ju them të gjithëve, duhet karakter të gjuash këtë 12-a. Kush do të provoj karakterin, duhet gjuaj këtë 12-a. Kush gjuan në për 6-a e në për 9-a, thjesht ka pranuar dobësinë e karakterit vetë. Thjesht ka pranuar dorëzimin për para pakënaqësis, ka pranuar plokështimin për para nevojës për të vazhduar më tutje, ka pranuar se pret që gjërat t'i vinë, jo të shkoj dhe t'i marri. Pret që maja të zbres aty të krevati, apo të kafja, dhe aji tak të ngjitet sikur po hypën një shkallë, dhe jo të shkoj dhe t'i qepet për t'a arritur majën. Të gjuash me armën e 25 prillit e 12-a, do të thot, t'i japësh një mesazh shumë qartë. Një mesazh shumë qartë për mua, një mesazh shumë qartë për Pandin, një mesazh shumë qartë për Lalin, një mesazh shumë qartë për gjithë ne. Vraponi më shpejt. Ecni edhe kur
ndjeheni se po lodheni, dhe mbi të gjitha mos guxoni të kënaqeni. Mos guxoni të kënaqeni. Kjo është gjuha e 12-ta. Gjuha e 9-ta. Gjuha e 9-ta është halli i madh shumë. Është shumë halli i madh. Është gjush në ajër, por nuk është e thënë që plumbi do iki. Mund të të virë i koshet, edhe të të kapi në i qaf, edhe të uli kokën poshtë. Se kur gjuan atje, ti pret tani që hajtë dhe një, ne e bëm tonën tani, hajtë dhe një bjerë do lekët. Se lekë u mafë ka dalë rrugëve, lekë u mafë, lekë u mafë shumë. Por ju them atyre që lekë u, lekë u, do shkoj, brënda atyre makinave të karvanit, se ato makinat patrorajistët indjekin. Indjekin. Dhe këtu Iliri i ka drejt. Këtu Iliri i ka drejt. Ilir, patrorajistët e din kush është në autokolonën e lullit, me gjamët zi. Patrorajistët e din se të kujt janë ato makinat e shtrenjta. Ato makinat që gjirojnë goma, që nxjerrin tym. Aty brenda është karvani i Shqipërisë vjetër. Është karvani i Shqipërisë së bingove. Që i morin qaf fëmijët, e morin qaf gjithë familjet e varfra, e morin qaf e ndau prindër nga njëri tjetri. Aty brënda janë, të e karvani. Aty janë. Aty të e karvani janë prokurorët dhe gjukatësit e flakur jashtë nga vetingu. Zullumqarët më të mëdhenj. Aty brënda të e karvani janë shefat e korruptuar të policisë që shisnin tek banditët operacionet dhe i qonin drejtusit operacioneve si cjapit dhe kasapi. Ju kujtohet, a ju kujtohet se sa janë vrarë në operacione. A ju kujtohet sa herë pandë kemi shkuar tek kajo shupi sotën për të bërë homazhe. Për oficer policie të vrarë në për operacione, të gjithë të traftuar, asnjëri i mbrojtur nga krahët. Aty brënda i keni. Aty brënda i keni, në ato karavanë. Dhe mos kujtoni se këtë po e them në mënyrë metaforike. Jo, janë me emër dhe me mbi emër, aty brënda. Janë kokat që gjirojnë goma për të cilë ndryshimin. Për të cilë ndryshimin. Është e pa mundur që ne t'ja ujabim mundësin që ata të rikthehen. Është e pa mundur. Ka pakrejsi në Tiranë. Jam unë, i pari, një paknaqur që çdo ditë i nxi jetën kryetarit të bashkisë. Patjetër. Po ndroj unë Lalierin me njëri tjetër. Me kë ta ndroj, me kë ta ndroj, me Aldo Bumçin, me Aldon. Isha Aldo është më i mirë se Luli, më thënë drejtën. Aldo zgjohet në mëngjes se ka hallë se e merr shefi, e kupton? Pra, ta kanalizojmë pak nëjësin për të prodhuar një energji të madhe që nesër të jemi pak më të knaqur, jo shumë knaqur, pak më të knaqur, pak më të knaqur, pak më të knaqur, dhe që ta bëjmë Shqipërinë të ardhmen tonë. Si ka mundësi, si mund kërkohet që gjitha gjërat cilat ne duam dhe shqiptarët i meritojnë të ndodhin në një harë kohë kaq të shkurtër, duke pasur brenda mund mes edhe tërmetin, edhe virusin. Si? Po shikojeni edhe shtëpitë tuaja. Shtëpitë tuaja që sot janë më të mira se ç'ishin dje, për sa kohë u bën?
Psa ko ju deshën familjeve që zbritën nga periferit, varfra, që sot kenë ato vilat me 2 me 3 kate, dhe që janë vila që ende kanë nevoj për të mobiluar kati 2, kati 3. Sa ko u deshën? Sa djerës u deshën? Sa kursime u deshën? Sa sakrifica u deshën? Si u bëga? Si u bëga një vënd? Kur e ke seriosisht? Se të heqin mund një nga, thonë, kësa liu, pak të e bërë një rrugë, po ju qa bëtë, po pse për qak kemi arme të? Që bëjmë një rrugë, këtu e një rrugë atje, ne kemi marë për si për të ndërtojmë shtetin që po ndërtojmë nga ditës, dhe ne kemi hapur rrugët, kudo, kudo, sot, sot ka shumë pak nagjur dhe pa tjetë dhe unë do isha qmen farë me hipotekën. Dhe isha qmen. Shqyqyr Zotit, kam heq dorë nga çdo trashëgimi, qysh, dem baba dem, nga çdo trashëgimi, nuk më intereson fare. I kam thënë nga spasi me mëje, me ato tokën të ndej, mua, mos më quoni fare këto, hiq dzarë. Edhe të shpija e saj, atje, në Vlorë, ba, s'ka mund pun fare, lejtë marë i kush doj. Pse unë e di që në fund fare, 2 metra, 1 metër, 2 metra thellësi, edhe qale mbrapa. Janë të ndara gjërat. Kështu që ka njerëz që janë si puna ime, unë nuk ju them bëni si unë. Unë thjesht po ju them që paknajësia për hipotekat, paknajësia për një shërbim tjetër tjetër është reale, por ne jemi duke e kuruar smundjen, sepse në ndërkohë 95% të shërbimeve publike për qytetarët, ne i kemi futur te telefoni, ne i kemi futur te kompjuteri, më i afërt. Ju po ndiqni kryeministrin Rama nga njësia 5, ka mbajtur fjalimin e tij elektoral zoti Rama, ka patur një tjetër ndërprerje të sinjalit të nderuar shikues, po do të kthehemi përsëri me fjalimin. Pastruar nga ato mbivendosjet dhe për këtë arsye vazhdojnë ecejakët dhe vazhdojnë në histori. E njëta gjë ndodh me legalizim, se diu, por pokurohet plaga. Tani, nëse ne themi, na jepni këtë fuqi, ta vazhdojmë brenda 2-3 vite të tashme, sistemet do jenë gjithat mbyllura dhe shteti nuk do ketë më formën e asnjë zyrtari, e asnjë drejtori, e asnjërit, do jetë këtu, tak, çfarë shërbimi do, njësoj si lejet që merrte secili për të dalë në kohën e karantinës, qo atje, merr lejen, dil. Dhe kjo nuk është diçka që unë e kam parë në gjumë. Në gjumë i shikon Luli Ëndrat, që propozon një program me 18% rritje ekonomike, që se ka rritur as Kina në kulmin e vetë. Por kjo është diçka që ne po e bëjmë, dhe vëndet tjera e kanë, por jo vëndet në Balkan. Në Balkan ne jemi të parët, dhe jo se e them unë. Por e thonë të gjitha raportet të Bashkimit Evropian, të Bankës Botërore, të OKB-s, të OECD-s, që Shqipëria është e para, dhe unë them që në 25 prill dhe marrin vendimin, ne marrin vendimin, e bëjmë Shqipërin kampione turizmit Balkan, në 25 prill vendoset, e bëjmë Shqipërin kampione të agroturizmit Balkan, e bëjmë Shqipërin kampione të prodhimit bujësor, sot, në një sërë zërë është prodhimit bujësor në imit partë, shikoni prodhimin e domatave, shikoni prodhimin e shaqirit, shikoni prodhimin e perimeve, jemi të parët, dhe jo të parët, thjesht me 3-4, por edhe mbi Serbin, edhe mbi Kroacin, ne po e bëjmë, i qojmë mbi 1 miliard eksportet bujësore. Shqipërinë e bëjmë kampionën energji, ne kemi potencialin më të madhë, hidrik, ne po bëjmë parqet me energji diellore, ne do ndërtojmë Skavicën, dhe do bëjmë tecin e Vlorës, portën e hyrjes gazit lëngshëm në marrëveshje me qeverinë amerikane, që do thotë ne kalojmë në eksportues neto. Pra,
Shqipëria e përtej pandemis bëhet vend sovran në energji dhe nuk ka nevojë më të blej asnjë euro nga jashtë, por përkundrazi krijon rezerva që ja ushet atyre kur kanë nevojë. A e bëjmë ne Shqipërinë kampione në Ballkan në digitalizim, patjetër, patjetër. Dhe mesazhin e fundit e kam për Motrin, e kam për ata që janë studentë ose që kanë mbaruar universitetin. Ju them këtë. Ku e keni parë? Pyesni prindit tuaj. Ku e keni parë? Ku do ta gjeni? Përveç se tek ne një qeveri që ju dëgjon. Një qeveri që ju dëgjon, një qeveri që ju jep të drejtë, një qeveri që ju thot më fal dhe një qeveri që pastaj përveç mëngët dhe punon ditë natë për të krijuar kushtet e merituara. Ku e keni parë? A, pse s'u bë më parë? Po për këtë ka kuptim. Ky është kuptimi i fjalës një për të gjithë, gjithë për një. Ky është kuptimi i fjalës. Kryeministri nuk i di të gjitha. Qeveria s'i di të gjitha. Dhe që të gjithë kryeministra dhe të gjitha qeverit gaboj, kjo diskutohet, po dallimin e bën kush dëgjon, e pranon gabimin, reflekton dhe i thot popullit, në këtë rast, je ti që ke drejt dhe unë do të ndjek ty. Dhe kush bën fortin sikur duhet, sikur s'duhet. Sot, studentët nuk duhet ta diskutojnë fare, fare, se si do e përdorin ata armën që folën me pandin. Nuk diskutojnë fare, në 25 prit. Që diskutojnë fare? Që, do marrin shenjë të gjyën nëntës? E për qa? Se do vinë ato eurot? Sot, studentët ekselent, duhet të ndjehen bi dhe bia të kësaj familje politike. Sepse sot studentët ekselent, jo vetëm nuk paguajnë asnjë tarif, po marrin burs dhe mbasi mbarojnë shkollën, ne i marrim dhe i qojmë drejt një punë të denjë. Po dhe tjerët e kanë tarifën e përgjysmuar, pse? E arritën ata, e arritën ata, por i dëgjuam ne. Si mund të gjush ke gjashta? Largo zot, ke gjashta. Gjush ke gjashta dhe të thot, të japësh një vot për analfabetizmin funksional, të japësh një vot për ta bërë gjuhën Shqipe si ato opcionet, kjo iPad-i i Kalemajt, një nga opcionet. Do të flasësh Shqip, okej. Okay. Do të flasësh Shqip, hop, s'ka problem, merem i vesh. A keni pa më një një si e kafshon gjuhën Shqipe sa e rapgoj? Jo gjuhën e vetë, se gjuhën e vetë e ka jashtë gjithkoz. Po gjuhën Shqipe, keni pa që e bën gjuhën Shqipe? A keni pa ju qa heq krye fjala kur fletë bonita? Tak krye fjala kur kalzusi dre kogën e hanë shpull, hidhet kundrinori, bët krye fjala. A keni pa ju? Profesor doktor Monika Kryemadhi, o zot, e keni parë? E keni parë që i bën gjusë Shqipe? Edhe sa herë që ha presjet, i futu një të shamën mes. I futu një të shamën. A, bëndit, u lidhen. E parë, qa? Vot, si, ti është student, e të vëtë? Ne mirë, nuk e di. Zoti mbrojt. Ata që e han kakalecin e Monikës. E me një një nësia, një një. Nuk ka rrug tjetër. Partia Socialiste nuk është
më e mira që mund të gjesh në ëndrën tënde më të bukur. Nuk diskutohet. Po më të mirë se Partia Socialiste. Më të mirë se Partia Socialiste për Shqipërinë. Më të mirë se Partia Socialiste për ata që din kuptimin e fjalës njerëzillok. Më të mirë se Partia Socialiste për gjyshet e për gjyshit. Për gjyshet e për gjyshit. Më të mirë se Partia Socialiste për ata që hapin një dyqan në mëngjes dhe nuk paguajnë as i taks. Më të mirë se Partia Socialiste për ata që marrin një rrok deri në 400.000 lekë dhe nga 1 janari nuk do paguajnë as i taks. Më të mirë se Partia Socialiste për ata që rrogën minimale e kishin 220 e kanë 300 dhe kanë 400. Më të mirë se Partia Socialiste për mjekët, për infermierët, për mësuesit që do kenë përsëri 40% më shumë pak. Më të mirë se Partia Socialiste varja nuk ka. Thank you.